nuk është misioni im dhe nuk është në filozofinë politike të LSI-s të merremi me shtypin, dhajtë më pak të merremi me rizinën demokratike, por po i referohem asaj sepse në fakt e respektojmë dhe e vlerësojmë atë si organin zyrtar të opozitës. Me qënë se ata morën për sipër të denoncionin një fakt që si pas tyre që i vërtet, do të duhej që të qëndrim qytetarë, ligjor, korrekt, ta thonin mëtej duke e quar në gjykatë, në prokurori, rastin që ata kishin dokumentuar, gjykata për para se të filloj shqyrtimin gjyqësor, i fton palët të gjenë zgjidhje për mes pajtimit. Dhe kërkesa e gjyqtarit është proceduralisht korrekte dhe ne, në respekt të procedurës, nuk e kemi refuzuar kërkesën e gjyqtarit, ashtu si që ka bërë dhe përfaqësues i Lindjes Demokratike. Dhe ndajoni t'ja u lexoj të plot në proces verbal i seancës gjyqësore, qëndrimin e mbajtur nga përfaqësuesi i Lindjes Demokratike. Lindja Demokratike, Blendi Kasmi, do më thoni përfaqësuar nga Blendi Kasmi, do të flasë për të dyja palët në lidhje me atë që sa po tha avokati i palës të dëmtuar akuzuese. Jam dakord ta zgjidhim çështjen me pajtim, gjithashtu kërkohet na jepet një kohë nevojshme për të konsultuar dhe me palën tjetër për të gjetur zgjidhjen më optimale të mundshme. Edhe njëherë do të shpjegoj që proceduralisht e gjitha kjo është korrekte në përputhje me kodin e procedurës penale dhe i njëti qëndrim është mbajtur edhe në seancën pasardhëse. Ndërkohë në seancën e fundit të zhvilluar, por jo të fundit për gjyqin, 12 i pari 2016, gjykata thot ndodhur në kushtet kur nuk është e pranishme, nuk është i pranishëm për fajsuesi Lindjes Demokratike, e shtyn seancën gjyqësore për datën 2 shkurt 2016 për të njoftuar palët. Avokati Dedar Fejzo, që është përfaqësuesi ligjor i LSI-s në këtë gjyq, mori prezentot, mori dijenin. Dhe avokati Dedar Fejzo merr përsipër të njoftojë dhe palën e paditur, domethënë Blendi Kasmi, sepse ai përsëri nuk ka qenë në seancën gjyqësore. Nëse LSI-a do të kërkonte pajtimin, e kishte të zgjidhur çështjen sepse ne kemi bërë padinë, tërheqim padinë dhe çështja pushohet. Dhe praktikisht pajtimi është i zgjidhur në këtë rast. Por për të mos e lënë me kaq, përfaqësuesi i Lindjes Demokratike, përkatisht kryeredaktori i saj Blendi Kasmi, ka dërguar dhe një email në adresën e përfaqësuesit ligjor Televizion Socialiste për Integrim, ku i ofron tekstin që ai propozon që duhet ta botonte RD-ja në konkretizim të pajtimit të mundshëm. Dhe konkretisht, Blendi Kasmi në këtë email të datës 26, më falni, të datës 21 nëntor 2015, propozon dhe tekstin që ai kishte menduar ta botonte në RD për të përgjinshtruar shkrimin që ata kishin votuar për para zgjedhjeve. Dhe thot, në lidhje me shkrimin dhe foton e votuar në gazet mbi blerjen e pretenduar të votave në qytetin e Shkodrës në zyrat e LSI-s, kjo parti ka sqaruar se nuk ka të bëjë as pak me të vërtetën. Pastaj thot, ai fotografia nuk është bërë në zyrat e LSI-s dhe gazeta e ka keq interpretuar faktin. Fotografia është bërë në një lokal ngjitur me zyrat e LSI-s dhe nuk ka pasur fare të bëjë me këtë forcë politike. Ndërkohë vazhdon propozimin i Zotit Kasmi, gazeta sqaron se lajmi është marrë nga portalet informative online. Këto portale e kanë dhënë lajmin disa ditë më parë. Ky ka qenë edhe burimi nga është marrë fotoja dhe lajmi që është pasqyruar në gazetë. Pse e bëra gjithë të shkëlqim? Natyrisht, edhe njëherë e theksoj, jo për të sqaruar opinionin publik se kush është Lindja Demokratike, dhe as për të marrë me Lindjen Demokratike, po për të saktësuar për para opinionit publik, Lëvizja Socialiste për Integrim është e vendosur të ndjek rrugën ligjore ndaj çdo rasti të shkeljes të ligjit, ndaj çdo rasti korruptiv, qoftë ky korrupsion elektoral, korrupsion qeverisës, korrupsion ekonomik, apo korrupsion politik a i çdo lloj tjetër. Dhe edhe për rastin konkret, ne do të shkojmë shqyrtimin gjyqësor deri në fund për të gjetur përgjegjësinë e cilit do. Dhe në rast se rezulton
që lajmi i botuar në RD të jetë i vërtet, personi fotografuar, përgjegjësit e strukturës LSI-s në Shkodër apo kudo tjetër që janë ata do të përgjigjen ligjërisht deri në një dhe ne do të kërkojmë dënimin maksimal të tyre. Por nga ana tjetër jemi të vendosur të realizojmë me transparencë dhe të japim përballë publikut çdo fakt, çdo provë apo çdo tendencë për të njollosur padrejtisht imazhin politik qeverisës dhe përfaqësues televizion socialiste të integrim. E vërteta është se pasi janë bërë seancat përgatitore, siç e shpjegoi zëvilluan, nga gjykata në plotësinë të detyrave të veta procedurale janë ftuar palët për të parë mundësinë e zgjidhjes së me pajtim. Seanca e pajtimit është e detyrueshme për të zhvilluar sipas kodit procedurës penale. Qëndrimi ynë ka qenë shumë i qartë dhe shumë i prerë. Qëllimi i këtij procesi gjyqësor nuk është dënimi i gazetës. Qëllimi i këtij procesi gjyqësor nuk është dënimi i gazetarit. Qëllimi i këtij procesi gjyqësor është zbavja e vërtetës. Pranon faktin që nuk e ka konfirmuar kurrë këtë lajm, pranon faktin që ky lajm është botuar vetëm me qëllim dëmtimin e imazhit të televizionit socialiste për integrim përpara zgjedhjeve vendore, jemi të gatshëm që erë të tërhiqemi nga padia, sepse qëllimi ynë është pikërisht zbavja e kësaj të vërtetë dhe jo dënimi i gazetës. Nga përfaqësuesi i Gazetës Indre Demokratike, njëkohësisht kryeredaktori i saj, është pranuar fakti që lajmi nuk është i vërtetë, që lajmi është marrë nga portalet online dhe nuk është konfirmuar nga gazeta, dhe ja është kërkuar kohë për të gjetur mundësinë e zgjidhjes me pajtim, dhe kjo mundësi e zgjidhjes me pajtim ishte botimi i këtij qendrimi të Gazetës Rilindja Demokratike në Gazetën Rilindja Demokratike, ku gazeta të merrte përgjegjësinë për shkrimin e botuar. Në vim të kësaj është dhe emaili që ju citoi zoti Rama, ku ata propozojnë një artikull përgjegjështues sipas asaj përmbajtje që ju tha zoti Rama, i cili nuk është pranuar nga ana jonë. Në asnjë rast ne nuk kemi pasur ndërmend të tërhiqemi nga ky proces, as nuk kemi ndërmend të tërhiqemi nga ky proces, pa u zbardhur e vërteta mbi atë lajm.